Mirëmëngjes të gjithëve, mirë se vini në këtë hapësirë të parë informative me mua si Klajda Shorja. Në shkelje të plot ligjore dhe procedurale, Inspektoriati Shtetëror Shëndetësor ka kërkuar mbylljen e TVO-ra me një vendim të marrë menjëherë pas vendosjes së 2 gjobave, vendimi që cënon lirinë e medias së pavarur vjen në një kohë kur rrugët janë mbushur plot me njerëz dhe kontrollet ndaj masave anti-Covid janë zbehur dukshëm nga institucionet përgjegjëse të shtetit. Në këtë situatë duket se qeveria ka nisur sulmin ndaj medias, me sa duket me idenë se janë pikërisht studio televizive ku zhvillohet debati i lirë që mund të sjellin më shumë të infektuar me virus. Kërkesa për mbylljen e TVO-ra është bërë me shkelje të shumta ligjore pas një inspektim në brendësi të studiove ku pretendohet se është bërë shkelja. Inspektoriati Shtetëror Shëndetësor dhe AMA në mënyrë të paprecedentë urdhërojnë mbylljen e aktivitetit të televizionit Ora. Vendimi është marrë me pretendimin e shkeljes së rregullave anti-Covid në transmetime televizive, ku pas 2 gjobave të njëpasnjëshme urdhërohet mbyllja e aktivitetit të televizionit pa bërë asnjë inspektim apo verifikim në terren. Edhe pse në mungesë të një akt konstatimi, siç e kërkojnë ligjet dhe procedurat, pas 2 gjobave me vlerë 2 milion lekë të reja, Inspektoriati Shëndetësor dhe AMA kanë marrë vendimin final për t'i ndërprerë fjalën një kanalit televiziv vetëm pak kohë pasi qeveria nuk ushtron asnjë kontroll në rrugë, kur bizneset thuajse të gjitha kanë nisur aktivitetin normalisht, duke vendosur në shënjestër një media kritike që refuzon të publikojë lajme të gatshme. Në rrugë shikon një numër aq të lartë makinash sa nuk e kupton nëse je në gjendje emergjence apo në situatë normale. E njëjta situatë me mungesën e kontrollit vazhdon edhe në tregje. Pikërisht në këtë moment, ISHSH zgjedh të vendosë në mënyrë arbitrare, me një vëzhgim nga jashtë 2 gjoba ndaj emisioneve në televizionin Ora. Pas një vëzhgim në studio, ku gjatë gjithë kohës është respektuar distanca me mbi 2.5 metra nga çdo i ftuar dhe moderator, por ajo çka intereson inspektoriatit është të ndëshkojë dhe të mbyllë me drynë fjalën e lirë. Rrezikun e shikon vetëm nga studiot dhe në asnjë biznes që në një javë solli aq shumë të infektuar sa nuk ishin në 2 muaj bashkë. Madje rrezikun e përhapjes nga koronavirusi nuk e shikon as kur njerëzit qëndrojnë të grupuar me orë të tëra, por inspektoriati trembet se virusi do të përhapet vetëm në studio, ose më mirë qeveria trembet se nuk do të dëgjoj kërkënd që e kritikon. Por për më shumë, ISHSH tregohet edhe arbitrare, pasi fal televizionet që janë më shumë në krah, por qëndron gati për të firmosur ata që nuk transmetojnë vetëm kronika të gatshme. Tashmë paralajmërimi i bërë nga Bashkimi Evropian dhe Komiteti i Helsinkit në momentet e ndryshimit të kodit penal se nuk duhen lejuar vendime që cënojnë të drejtat e njeriut, po kthehet në fakt të kryer. E liria nis nga mendimi që sot përçohet nga media. Moderatorët e 3 emisioneve të debatit në TVO-ra e cilësojnë sulm ndaj lirisë medias, vendimin për gjobitjen dhe mbylljen e televizionit. Sonila Meço, Artur Zhej dhe Dritan Hila theksojnë se formatet që ata drejtojnë zhvillohen në studio deri në 400 m2, ku sipas modeleve të BE-s është ruajtur në çdo rast distanca e nevojshme. Sipas tyre, vendimet arbitrare ndaj TVO-ra nuk janë gjë tjetër veç se përpjekje për të ndaluar mendimin ndryshe, duke përdorur si pretekst situatën e pandemisë. Inspektoriati Shtetëror Shëndetësor ka vendosur të gjobisë dhe më pas të mbyllë aktivitetin e TVO-ra. Në mënyrë të paprecedent, brenda ditës, ISHSH ka paraqitur pas një paralajmërim 2 shkresa, të cilat në përmbajtje kanë edhe gabime të rënda. Ndryshe nga shumica e vendeve të Bashkimit Evropian, ku në studio të ftuarit janë më shumë se 3, në Shqipëri, ata që guxojnë të bëjnë debat ndëshkohen, edhe pse respektojnë të gjitha masat. Madje vetëm përmes 3 fotove, Inspektoriati Shtetëror Shëndetësor ka vendosur 20 milion lekë gjob. Për moderatorët e emisioneve, kjo është shkelje e fjalës së lirë. Vetëm nëse kanë qenë të veshur me tuta padukshmërie, kanë ardhur si fantazma, s'ka ardhur asnjë studio, e parë. Pra nuk ka inspektim në studio. Është gënjeshtër. E dyta, nuk ka patur asnjë paralajmërim serioz. E treta, nuk është bërë asnjë llogaritje për sa i përket dimensioneve të studios 400 m2 dhe distancës së të ftuarve. Domethënë, e katërta, ky është sulm politik. Nga pikpamja institucionale, le të themi, nuk kuptoj pse nuk është ndjekur e njëjta procedurë e paralajmërimit, ndërhyrja e AMës, në çdo shkencore bazohet qeveria për ndërmarrjen e një rregulli të tillë. E dyta, pse ky rregull vlen për mediat dhe nuk vlen për fasonerit, për palukerit,
qoftë edhe për parlamentin, është bërë një vlerësim sa është pjesëmarrja e frymorëve për metër katror në seancat plenare. Unë misionin tim si qytetar dhe si gazetare për të ndërmarrë të gjithë hapat e domosdoshëm si mjet demokratik për të shkuar të vërtetës dhe të drejtës deri në fund, do ta bëj. Problemi është me pasojën, çfarë pasoje do të sjellë ky akti imi, për shkak se sot jemi të gjithë pothuajse, të gjithë kategoritë shoqërore në kushte pamundësie të fortë. Ky për mua është problem i çdo shqiptari i cili nesër mund të gjendet në kushtet e një gjobe. Vjet re që 2 muaj pas vendosjes së bllokimit total të shoqërisë, qeveria nuk ndihmoi, por përkundrazi ka filluar të vendosë masa administrative ndaj medias. Ky diskriminim ose kjo goditje që i bëhet specifikisht medias për të njëjtën arsye që nuk dëshkojnë të tjerët duket minimalisht e qëllimshme dhe pa arsyen kryesore primare që do të ishte shëndeti publik. Qëllimi është i qartë, sulm medias dhe të ndalohet kushdo që ka mendim ndryshe. Në fakt, studiot e televizionit RTV-ora janë mbi 400 metër katror, por ISH nuk tenton të verifikojë situatën. Gjobën e ka vendosur dikush që mezi priste të vinte COVID-19 në Shqipëri. Mezi e pres rastin e parë në fakt. Por kur i kërkohet shpjegim se si është arritur në këtë gjob, Areti Peruka kujton se orari i punës i ka mbaruar në orën 14. Në fakt, ISH do të duhet të ishte në gatishmëri për të verifikuar në terren çdo të dhënë, por me sa duket në punë është vetëm për të gjobitur median. Në lidhje me këtë vendim ka reaguar Qendra Europiane për liri të shtypit dhe medias. Sipas tyre, mbyllja e sinjalit të transmetimit të RTV-ora është një rast i paprecedent dhe se të thuash të vërtetën në Shqipëri është shumë e vështirë. Ky vendim që është një akt i pastër lufte ndaj medias dhe gazetarëve kritik të RTV-ora ka ngjallur edhe reagime të shumta të mbar opinionit. Organizatat vendase dhe ndërkombëtare të mbrojtjes së fjalës së lirë, shoqëria civile dhe opozita kanë dënuar ashpër vendimin e Inspektoriatit Shëndetësor që rëndon mbi televizionin Ora. Sipas tyre, këto janë zhvillime shqetësuese që minojnë të drejtën e fjalës dhe lirinë e shprehjes. Shumë personalitete kanë cilësuar verdiktin një hakmarrje të pastër ndaj një televizioni që e ka provuar se është në anën e së vërtetës. Kreu i shtetit Ilir Meta thekson se ka përcjell me shqetësim lajmin për mbylljen e TV-ora, ndërsa shton se situata e pandemisë nuk duhet përdoret për cënimin e lirisë së medias. Lajmi vendimit për mbylljen e sinjalit të televizionit Ora ka sjellë reagime të shumta nga organizata, personalitete dhe figura të njohura të skenës politike. I ashpër ishte reagimi i Unionit të Gazetarëve Shqiptar, që përbën një prej organizatave më të rëndësishme në mbrojtje të lirisë së fjalës në vendin tonë. UGSH në një postim në rrjetin social Facebook e cilësoi verdiktin akt të pastër lufte kundër medias dhe gazetarëve kritik. Sipas tyre, kjo i shtohet humorisë e veprimeve të kontestueshme, ndërsa përmendet edhe ligji shumë debatuar i antishpifjes. Ndërkaq që organizata ndërkombëtare e Reporterët pa kufi e cilëson gjobën e maj me vendim arbitrar dhe një tjetër zhgënjim për median që është përjashtuar gjithashtu nga paketat ekonomike për tejkalimin e krizës. Nga ana tjetër, Qendra Europiane për shtypjen dhe lirinë e medias shkroi se po i ndjek me shqetësim zhvillimet e fundit lidhur me televizionin Ora. Vendimi është pritur me kritika edhe nga personalitetet të botës politike në Shqipëri. Presidenti i Republikës Ilir Meta në një reagim publik është shprehur thellësisht i shqetësuar nga vendimarrja e autoriteteve publike për urdhërimin e mbylljes së radio-televizionit Ora, veçanërisht kur raportet e organizatave botërore dhe europiane të gazetarëve japin alarmin për regresin vit pas viti në raport me lirinë dhe pavarësinë e medias në Shqipëri. Kreu shtetit thekson se liria të shprehurit është e drejtë themelore e njeriut, shtylle pazavendësueshme për një shoqëri moderne demokratike dhe tepër jetike për garantimin e llogaridhënies nga të gjitha institucionet publike. Meta thekson se gjendja e fatkesisë natyrore nuk mund të kufizojë të drejtat dhe liritë themelore të njeriut, siç është edhe drejta e lirisë së informimit. Ndërkohë kryetari i opozitës Lulzim Basha në një gjuhë kritike tha se kryeministri Rama në vend që të zgjidhë problemet e qytetarëve në këtë kohë pandemie, fokusohet tek mbyllja e fjalës së lirë. Ndërkohë ish kryeministri Berisha shkroi në rrjetet sociale se kjo është një hakmarrje e kryeministrit Rama, që e cilëson Hanem Surreli në drejtim të gazetarës së njohur Sonila Meço. Kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kuremadi tha se ky është një akt lufte ndaj fjalës së lirë dhe demokracisë në vendin tonë. Reagimeve ju bashkuan gjithashtu personalitete të tjera nga bota e medias dhe shoqërisë civile. Këta të fundit u shprehen se verdikti i fundit mbi televizionin Ora është një hakmarrje për mëkatin e vetëm që ka të bëjë me thënien e së vërtetës.
Partia Demokratike ka reaguar ndaj vendimit për gjobitjen dhe mbylljen e TV-ora duke theksuar se akte të tilla arbitrare shënojnë një përkeqësim të lirisë së medias në vend. Albana Vokshi theksoi nga selia e Partisë Demokratike se ky dënim krejtësisht jo proporcional është abuzim i rrezikshëm i pushtetit. Urdhri për mbylljen e radio-televizionit Ora është dhënë nga Edi Rama, pasi nuk ka asnjë punonjës publik që mund të guxonte, të urdhëronte mbylljen e një medie për shkelje banale. Ky dënim krejtësisht jo proporcional është abuzim i rrezikshëm i pushtetit ekzekutiv dhe është bërë me urdhër dhe për llogari të Edi Ramës. Është Edi Rama autori i këtij urdhri si hakmarrje politike. Shënjestra e parë e Edi Ramës ishin emisioni Tempora i Sonila Meços, 360 gradë i Artur Zhejt, 2 emisione dhe 2 figura mediatike të njohura si kritike ndaj qeverisjes. Mesazhi është krejt i qartë. Këto 2 emisione dhe këta 2 njerëz janë armiq të Edi Ramës. Menjëherë mbas kësaj Edi Rama dha urdhrin për mbylljen e televizionit Ora. Avokati i popullit reagoi në lidhje me vendimin për mbylljen e TV Ora pasi është njohur përmes media sot me lajmin se një nga transmetuesit e rëndësishëm televiziv në vend është gjobitur nga ISHSH, më pas është kërkuar ndërprerja e transmetimit. Avokati i popullit thekson se propozimi për marrjen e masës së ndërprerjes së transmetimeve për televizionin Ora News përveç gjobave nuk flet për një qasje të ekuilibruar dhe konstruktive të autoriteteve tona ndaj medias. Sipas këtij institucioni, fjala e lirë është një cilësi e cila edhe nëse nuk do të ekzistonte në shoqëri, do duhet të ushqehej e të nxitej nga institucionet tona, pasi ajo i bën mirë shëndetit të demokracisë son për të cilën fjala e lirë ka efektin që do të kishte vaksina mbi koronavirusin. Në deklaratë thuhet se perceptimi po gjurmohet në çdo ngjarje anësore për t'u përdorur si pretekst për kufizimin e fjalës së lirë, si përmes gjobave ashtu dhe përmes njoftimit të mbylljes së transmetimeve, përbën një rrezik më të madh se pandemia. Shkojmë mëtej, artistët të mbështetur nga opozita kanë qëndruar për të 2 natë në ruajtje të godinës së teatrit kombëtar. Angela Celibashi ndodhet aty. Angela, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Klajda. Në fakt, siç e thatë edhe ju, përfaqësues të opozitës jashtëparlamentare kanë qëndruar së bashku me aktivistët dhe artistët në mbrojtje të teatrit. Kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi, por edhe përfaqësues të tjerë të kësaj partie, gjithashtu edhe nga Partia Demokratike, kanë kaluar natën në ambientet e teatrit kombëtar. Por në fakt, ndryshe nga kryetari i Partisë Demokratike, i cili ka qëndruar deri rreth orës 1 të mëngjesit të sotëm në mbështetje dhe në mbrojtje të teatrit, përfaqësues të Lëvizjes Socialiste për Integrim kanë kaluar të gjithë natën së bashku me artistët dhe me aktivistët në mbrojtje të teatrit kombëtar. Por ajo që u deklarua në fakt edhe nga kryetarja Monika Kryemadhi ishte se në hyrjet e institucionit të Bashkisë së Tiranës ka patur punonjës të këtij institucioni, të cilët kanë pritur një moment në të cilin do të largoheshin. Në fakt, sipas kryetares së Lëvizjes Socialiste për Integrim, do pritej një moment që do të largoheshin pikërisht këta përfaqësues të LSI-s edhe më pas të kishte një ndërhyrje, por sipas saj gjithmonë referohemi fjalës së Kryemadhit, duke qenë se ata qëndruan dhe rezistenca e tyre ka qëndruar gjatë gjithë mbrëmjes natës së djeshme edhe deri në mëngjesin e sotëm. Rreth orës 5 të mëngjesit, forcat, punonjësit e policisë, punonjësit e Bashkisë së Tiranës janë larguar duke e lënë kështu si të thuash të lirë protestën dhe rezistencën e Aleancës për mbrojtjen e teatrit dhe mbështetësve të saj. Gjithashtu nga Kryemadhi u bë ditur dhe u bë me dije se rezistenca do të vijojë edhe në ditët në vijim, netët do të jenë gjithashtu të ndara me turne ashtu siç ka ndodhur në fakt edhe me Aleancën për mbrojtjen e teatrit, të cilët do të vinë në ndihmë pikërisht kësaj aleance dhe të gjithë mbështetësve të teatrit kombëtar. Por më shumë në fakt se çfarë ka deklaruar kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim edhe se si do t'jetë qëndresa e opozitës jashtëparlamentare, ju ftoj të ndiqni sinkronin në vijim të kryetares së LSI-s Monika Kryemadhi.
Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka nisur hetimet ndaj kryetarit të Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj dhe në kryetarit Arbian Mazniku. Hetimet nisën pasi u paditën nga aleanca për mbrojtjen e teatrit në lidhje me tërheqjen nga ligji special për ndërtimin e teatrit të ri nga një kompani private. Mbi 2 drejtuesit e Bashkisë së Tiranës rëndojnë akuzat për shpërdorim detyre dhe korrupsion pasiv i zyrtarëve që kryejnë funksione publike kryer në bashkëpunim. Sipas padisë së dorëzuar nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit, Veliaj dhe Mazniku në shkelje ligjore kanë zhbërë një ligj të posaçëm të miratuar më parë nga parlamenti. Kjo ishte padia e dytë që aktivistët depozituan ndaj Veliajt dhe Maznikut, ku në rastin e parë padia ishte për shpërdorim detyre dhe mosdhënie informacioni. Ndërsa këtë të premte, Aleanca për mbrojtjen e teatrit ka depozituar në prokurorinë e Tiranës kallëzimin e tretë që ka të bëjë me teatrin, por kundër 3 inxhinierëve të Institutit të Ndërtimit që kanë firmosur akt ekspertizën për shëmbjen e teatrit. Sipas përfaqësuesve të Aleancës, ky dokument është firmosur pa kryer inspektime në godin. Janë mbështetur në një raport, në një relacion të vitit 2018. Dhe relacioni i 2018-ës është i paplot. 3 inxhinierët e kallëzuar janë Artur Hasantare, me funksion përgjegjës sektori pranë Institutit të Ndërtimit, Olsi Nunaj dhe Elbarina Kola, të 2 specialistë pranë Institutit të Ndërtimit. Ata akuzohen për shpërdorim detyre dhe falsifikim dokumentash. 3 nga 5 inxhinierët që kanë firmosur këtë akt as nuk kanë qenë asnjëherë në objekt. Këshilli Bashkiak vendosi të njëjtën shëmbjen e godinës së teatrit, duke u bazuar në një akt ekspertizë të Institutit të Ndërtimit, që mban datën 13 maj duke mos bërë një ekspertizë të re për gjendjen e godinës. Kreu i shtetit Ilir Meta e ka konsideruar kriminale të gjithë procedurën e ndjekur deri më tani nga qeveria dhe Bashkia e Tiranës për shembjen e godinës së teatrit kombëtar. Duke folur nga Kavaja ku mori pjesë në një aktivitet organizuar nga Myftinia Muslimane, presidenti theksoi se duhet të ndërpritet çdo procedurë për prishjen e teatrit deri në shprehjen e gjykatës kushtetuese. Sjelljen e qeverisë së Majë dhe në veçantë të Bashkisë së Tiranës ndaj çështjes së teatrit, presidenti i Republikës Ilir Meta nga Kavaja e ka krahasuar me periudhën e komunizmit. Kreu i shtetit shkon më tej duke cilësuar miratimin në fshehtësi të vendimit për shembjen e teatrit nga ana e Bashkisë së Tiranës kriminale. Aktet e faktet e fundit të bëra publike 24 orë flasin në mënyrë tepër të qartë për një veprimtari të mishtstrukturuar kriminale e cila do t'ishte e pa amnistueshme në çdo kohë. Na mjaftojnë kujtimet e kazmave të komunizmit dhe të diktaturës, ndaj kishave, ndaj xhamive. Një ditë më parë Ilir Meta depozitoi në gjykatën kushtetuese VKM në qeverisë e cila i kalon në pronësi Bashkisë së Tiranës truallin e teatrit. Kjo është një arsye fort ligjore shpreh Ilir Meta që nuk mund të merret asnjë vendim pa u shprehur kushtetuesja. Nuk mund të bëjmë një marrëzi të tillë, tentojmë të dhëmë kazmën në teatrit kombëtar, e cila ikosisht do të ishte e barazleshëm për të vënë kazmën një herë për gjithmonë për pikët tona për të ecur së bashku me Maqedoninë drejt çeljes së negociatave me Bashkimin Evropian. Por sigurisht që do të ishte edhe një provokim mjaft serioz për paqen sociale në vend. Edhe komisionerja e BE-s për kulturën Maria Gabriel ka reaguar pas vendimit të Erion Veliaj për të shembur teatrin kombëtar. Me anë të një postimi në Twitter, Gabriel nënvizon faktin se përpara se të merret vendimi për të prishur duhet dialog mes shoqërisë civile dhe ekspertëve të trashëgimisë kulturore. Por Erion Veliaj jo vetëm që nuk e ka bërë një gjë të tillë, por edhe vendimin e Këshillit Bashkiak për prishjen e këtij objekti e ka marrë në fshehtësi. Policia ka gjobitur 2 herë brenda 24 orëve kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha. Burimet kanë bërë të ditur se pas ndëshkimit në Durrës për një mbledhje me mbështetësit në një ambient me dyer të mbyllura, ndaj tij është marrë masë dhe për protestën në mbrojtje të teatrit. Së bashku me të janë gjobitur dhe 40 persona të tjerë të cilët kundërshtuan vendimin e Bashkisë së Tiranës për shembjen e ndërtesës. Protesta e mbështetësve të teatrit kombëtar të njëjtën në mbrëmje është shoqëruar me gjoba prej policisë së Tiranës. Burimet kanë bërë të ditur se janë firmosur të paktën 40 ndëshkime, po si bazë ligjore është marrë kodi i ri penal.
Po ashtu mësohet se mes të gjobiturve është edhe kryetari i Partisë Demokratike, ndaj të cilit janë vendosur 2 ndëshkime brenda 24 orëve. Një person i cili është përsëritës dhe ka mas administrative të marrë më parë, ai për herë të dytë ndëshkohet me gjob tjetër ose me burgim deri në 6 muaj. Alianca për teatrin dhe opozita kanë vendosur të mos tërhiqen nga protesta, ndërsa në mbrëmje pritet që në krah të protestuesve të jetë edhe kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi. Kryetari i Bashkisë së Tiranës ka bërë të ditur se të njëjtën këshilltarët votuan pro vendimit për shembjen, por antari i vetëm i opozitës akuzon se procesi nuk ka qenë transparent. Kishte lajmëruar që ky votim online do të fillonte datë 15 maj, pra ditën e sotme në orën 12. Por me sa duket Erion Veliaj nuk pas ka pritur as të vinte data 15 maj dhe ora 12, se e ka shpallur që dje fitoren e tij për të prishur teatrin kombëtar. Në fakt, gjithçka prej Bashkisë së Tiranës është mbajtur e fshehtë, duke mos shpërndarë as projekt vendimin apo akt ekspertizën. Në materialin e siguruar në rrugë zyrtare, shihet se vlerësimi i gjendjes së ndërtesës është bërë në vetëm 2 ditë, ndërsa ka një nxitim për shembjen e godinës edhe pse vendi është në emergjencë natyrore. Edhe kjo fundjavë duket se do t'jetë e njëjtë sa i përket lëvizjeve në kryeqytet, e cila do të mbetet ende zone kuqe. Sonila Musaj ndodhet në qendër të kryeqytetit. Sonila, të përshëndes. A ka patur lëvizje këtë mëngjes? Patjetër, të mëshuarit kanë shfrytzuar fashën e orarit për liridalje, që në orët e para të mëngjesit ata kanë dalë për të shijuar liridalje, ndërsa në orën 10 ata duhet të shkojnë në shtëpi pasi mbaron në fashë e orarit për liridalje. Në fakt, ajo që vjet re në sheshin Skënderbej, por edhe në rrugët e kryeqytetit, është se edhe pse është fasho e të moshuarve për liridalje, ka dhe grup mosha të tjera. Shohim të rinj, shohim nënat me fëmijë, të cilët ju fillon në orari në orën 11 deri në orën 17:30. E qartë, Sonila. Nuk e di nëse ke diçka tjetër për të shtuar. Në fakt, kjo është panorama, e shikoni planet, shikojmë të moshuarit, pak më vonë do t'i pyesim sigurisht edhe për orarin a është i mjaftueshëm, kemi intervistuar më herët, ku të moshuarit mendojnë se tashmë ka ardhur momenti për liberalizimin, orari për ta është i pamjaftueshëm. Unë nuk e di, do përpiqem t'ju afrohem dy të moshuarve, çiftit të moshuarve, për t'i pyetur përket orari, ta është i mjaftueshëm për to, dhe a mendoni se ka ardhur momenti që të liberalizohet gjithçka. Mirëmëngjesi, ju uroj ditë të mbar. Sot keni deri në orën 10 liridalje. Mendoni se është i mjaftueshëm? Po sipas moshave, për ne të dy mjaftueshëm është. Është i mjaftueshëm. Besoj keni dalë që herët dhe meritojnë, po nuk e di tani se ata që dalin më vonë është i mjaftueshëm apo jo. Nuk di. Mendoni se ka ardhur momenti të liberalizohet gjithçka, sigurisht duke respektuar edhe masat, pasi ende vijon të jetë prezent rreziku. Nuk e di. Tani këta specialistët mund ta thonë më mirë se neve, se çdo mendje është e ndryshme nga tjetra, kurse specialistët bazohen mbi ca fakte të njohura mjekësore, shëndetësore. Shikojnë numrin e të shtruarve, gjendjen e spitaleve. Çfarë bën sot që dolët? Apo vetëm shëtitje? Bëm ndonjë shëtitje, ndonjë blerje të vogël, kështu, me qenë se u hapë Rosmani dhe vizituam Rosmanin. Kështu që ne jemi të kënaqur, po nuk e di tash. Presim të ku ta gjejmë lirin. Nuk mendojmë vetëm për vete, mendojmë për gjithë njerëzit e tjerë. Ju mungon besoj, a ka më parshme ku njerëzit ishin të lirshëm për të bërë gjithçka? Patjetër. Shumë, është një e keqe. E madhe. Që ndoshta duhet duruar për hir të komunitetit e për hir të shëndetit. Çfarë mungon më tepër? Do të tregoni pak, patjetër jeta e mëparshme ka pasur kafet, ka pasur ato lojrat të moshuarve domino. Po në këto kushte kufizimi edhe vullneti për bërë punë, qoftë ato më të rëndomta sikur të mpihet. Takuam një profesor të shquar, nuk po e them emrin, ai dilte, merrte ajër dhe nuk ishte i ngopur, sepse kishte vuajtur. Nuk po them depresion, po kishte vuajtur mungesën e lirisë. Mungesa e lirisë është gjëja më e madhe që mund t'i ndodhi njerit. E qartë, Sonila. Po si Klajda, faleminderit, ditë të mbar. Të falenderoj për këto intervista që përcollet drejt për së drejti dhe informacionet.
Do të shkojmë në një tjetër ngjarje. Në fakt, një 50 vjeçar identifikuar jetënor Xhaferi në qytetin e Vlorës është plagosur përpara derës së banesës me armëzjarri për motive ende të paqarta. Shkojmë me gazetarin Edi Ruçi për më tepër informacione. Edi, përshëndes. Përshëndetje, 24 orë le të themi pas ngjarjes kanë zbaru dhe dinamika e kësaj ngjarje, e cila është e konfirmuar tashmë edhe nga veti i plagosuri, siç edhe ju e thatë, jetënor Xhaferi, 50 vjeç, banues në bashkinë seleniste të qytetit të Vlorës. Ka qenë shumë afër shtëpisë së tij në momentin kur një automjet i tipit Foristradi i drejtuar nga më shumë se 2 persona mendohet momentalisht ka goditur drejt tij. Në momentin që ka parë breshërinë e plumbave që të vinin drejt tij, ka filluar të vrapoj, le të themi, dhe është fundur me njëherë në banesë, dhe kjo me sa duket i ka shpëtuar edhe jetën. Ka marrë një plumb në dorë dhe ka fraktur kryesisht në dorën e majt, por ka edhe plagë të tjera në trup, të cilat i ka marrë si pasojë e breshërisë së zjarrit që është hapur mbi të. Është futur në banesë dhe ja ka dalë që të shpëtojë pas këtij atentati, i cili sipas policisë së Vlorës mendohet të jetë një atentat i mirë organizuar, pasi personat të cilët kanë dashur për ta ekzekutuar, le të themi, kanë pritur që ai të vinë në banesë dhe kanë shfryzuar edhe zonën e cila sigurisht që Selenica, kamerat e sigurisë i ka tepër të rralla në gjithë territorin e saj. Nga hetimet, policia e Vlorës ka gjetur afro 30 gëzhoja. Këto janë gëzhoja kryesisht të cilat janë gjetur përpara banesës së tij, në murin e banesës, apo dhe një gëzhoj që është gjetur në trupin e 50 vjeçarit. Është transportuar me urgjencë në spitalin Rajnal të Vlorës, ku fatmirësisht ka marrë plagë të lehta dhe të jashtë rrezikut për jetën. Disa orë pas atentatit, grupi hetimor ka gjetur një automjet tip Foristrad afro 5-6 kilometra më tutje bashkisë së Selenicës në fshatin Roms afër Poçemit. Ajo ka qenë tërësisht e shkrumbuar nga flakët dhe në brendësi të saj kanë qenë edhe disa gëzhoja. Janë shoqëruar në komisariat 6 persona, të cilët janë kryesisht dëshmimtar, të cilët mund ta kenë parë ngjarjen, teksa dhe 50 vjeçari në dëshminë e tij është shprehur se nuk ka mundur që të identifikojë autorët, pasi ata kanë qenë të maskuar me maska dhe kapuç. Gjithashtu ka deklaruar se nuk ka armiqësi të mëparshme, le të themi, por pista kryesore sipas policisë së Vlorës mbetet ajo midis konfliktit midis dy familjeve apo dhe prisha e pazareve të lëndëve narkotike. E qartë, Edi. Të falenderoj për këto informacione që përcolle drejt për së drejti në këtë hapësirë të parë informative. Mirë, këtu përfundojmë këtë edicion informativ. Bashkë miru takofshim.